Pra pu dire mua sa une mu ka dash me hyn në shtëpi, faktik e shem ku edhe në Prishtinë, edhe ku shumë herët. Edhe mu ka dash me trokit një ditë për me u largu prej tymve, do të thonë vazhdojshin duke më ndjek pas. Një rast tjetër më ka ndodhur edhe në Mitrovicë kur kom qenë, u kon te spitali. Edhe kom qenë të vrapu, masë nësim kam po ata të vrapu, kam vrapu mas me dhe kanë lesë shumë, do me thonë, edhe unë në ekstremisht jëmë të tepër, po prapë se prapë, mendoj që i ka me diçka në memorje, por nga njarë mendoj që edhe kanë edhe vetë vetiu kur e njën energjin e një personi që tutët. Faktikisht, në e kom ledzu edhe paka shumë që jëmë shumë e lidhë në mas qemve, por momentin që aj për lëves ke bishë, nuk do me thonë gjithmonë që aj kesh shef. Edhe që të sanë do me thonë e kom su shumë kove të fundit, se unë e krejtve ju ku ma afru, ashtu kom thonë, o për lëves bishë në sanë, adim po më donë, amo ishë pak e rëzëkshme, përshka këse jo gjithmonë ata kure lëves i bishë e ndje një loj dashurie për ty. Oke. O bre, fjollë. Edhe tani më puna bishti qështë me ki i konceptin final. Po, trekova konceptin final që jo gjithë mund së artë e lëviz bishtin, e ndjena në dashin për ty. Jënda që se që thonjë, për shambull ose kër e ndjenë tutën, ose gjithë shka do më thonë thonjë në rëqenet që. Êshtë një connection e veçantë mes qenet edhe njerëzve, sa e ndjenë edhe dashnin që e ki për to, po një kosisht e ndjenë edhe frikën, frikën tona. Shëndret? Êshtë interesant. Dhe këto historit me besht, adim se mu që është, se njëtat, do më thonë, kanë shëqrua dhe neve gjatë rritjes të informacione. Për shumë, mu më kanë thonë, kërë ma bishtin për pjetë drejt. Êshtë shtirë. Êshtë shtirë dhe rrujë ikë, gardojë, se do me cunë mu, po nuk e di sa që ndrojnë këto gjithësësi. Po, po, janë... Qëndojnë, se janë shkencarë për të tu me shëndret. Edhe kom një uri, për dire sa une po flasë, po kom një uri saj për këtë. Mu kujtun shumë me historit ndryshme të qenve të cilat kanë të bëjnë qështu me bishtë të sene, sepse shqiptartë, popullë jonë në të kaluarën e ja ka prej ose veshën, ose bishtin, për kinë se për me i bo më tegër, diçka qështu, kënë një farë. Po. Qfar maltretime? Po po, unë mënoj që ajo, ajo mblefi maj madhin njerëzve që e kanë brenda vetës mas shumë të e shprej në kafsh, se sa me këshu me gjithë një zgjidhje. Mënyra se qysh torturohen në kafsh në herë, ty të bënë mu që ditë qfar shpirti njerëzor kanë do njerëz, adin, qaq, keq. Për shembull, kompani TikTok, ku i kishin lidh qënd, kam të qëndve për mi shpinë, edhe ja u këshin lidhë guen edhe i këshin lënë rrugë qashtu, dhe më thënë durët mrapa këtu nalë, që aji mësë me mujtë kërgjo me bua, dhe në thjesht me vdekë prej skeqë të i kështu. Në TikTok e këm pa qëto, kur e këm pa para një 3 dite, njëtin rast, rrugës të shku prej Suarekës në Prizrenë, qeni qashtu, dhe më thënë i lidhë, durët mrapa edhe leqe i, ja dëmëton krejt kockat, po edhe dyqysh qka është nevoja me boqen se sjele, dyqysh me zonë qenin, me majtë tretu, ku me ditë edhe sa shkelmin e ka hangër, a i qenë se nuk e besoj njerëzve që se bojnë qëto. Që nuk e di, veç me thonë që njerëzit mujnë ma te për mus mu prej të shtimave të njerëzve, se sa prej puthjeve të qenve. Kjo është fakt i ditun edhe nuk panë mundru, kështu që ma shumë dashni pak se shumë i nga botë tegër si natyrë. Nëse nuk mund është mu shprej, ose nëse ke frikë ose diçka, në rastin e vetëm si ta shenë i qenë të lidhë, nëse diçka shka në shqelmanë, pa pas kur farë nevoje. Thjesht lejebre në habitatin e vetë dhe mos i penga. Tonjeta? Unë e kështë të dëgju se të pas parësysh Ariane dhe këto arritin këtë sanë shumë a mire dhe tash të i mendua ashtu me vetën që o, për që tam pas kanë sëllimu qenë. Pas ke bona i sanë, a duj që ke bona i sanë. Jo, është një moment, është një rast që po më kujtuat, ishte mbramje natën vunë edhe në fakt isha me take, me qizme me take edhe momenti që kanë di qenë të kërsimin e takeve, zhurme në takeve, veç kur këm pa një grumbull qenë dhe janë bledhë. Dhe në këciloj raste nuk është që veproj si shëndriti që e të regaj një shambull që shumë njerëz veproj i shkelmuj nëse dhishka, unë për kundra zi veç mundu nga mu largu ose veç mi thonë,
në atë momentin teme që largomo, se të hup në atë momentin nuk din as çka me reagu, nuk është që mundona mi sulmu, se të e pas parasysh që edhe ata vetjen ka një shpirt, nuk është që kanë qef, nuk e besoj që e bujnë me dëshirë matë madhe që edhe ty më të bumë një keq ose më të lëndu, po tash kur për të gjej veterinarin edhe Arianin që kam pas pak eksperienca ndryshe ma herët të me thonë qëtë, pe kuptoj faktin se pse po të sulmoj kanë, ose pse të sulmojnë fakt. Po ka njëherë nuk është edhe fort, nuk po ta kap ka njëherë truni, pse po të sulmojnë ty, kur ti nuk je ki asë një lojfaj, për që si ta shë qenin në njëse nga. Mundësi. Jo, nuk ngaj, për kundra zë heq. Po, po. Si del, për që jasë me nga, për të jo, ka mundësi për shkak gjurma zë do njëtë. Nuk është që veç ngaj, edhe ti me njëherë për banë kurioz, qka pse që tek? Po, është edhe çështje momenti dhe çështje fati. Domethënë është çështje që ndoshta edhe nuk mundesh me shpjegu. Për shembull, nëse ti ec prej fillimit deri në fund sheshit, 10 veta mundet më të nshuhet 10 fjalë. Edhe ti thua pse po më nshuhin. Mhm. Po çështë. Është çështje momenti. 2000 veta kalojnë shesh, 10 veta kanë më të ngushtë se kanë më të tonë diçka. E njëjtë edhe me çka. Njëjtë është edhe me kafsh. Për shembull, është çështje që ndodh diçka, është si si klik, për shambull. Mm-hmm. Unë e kena disu dhe njëherë, kërë i nga kone emision më herët, kena folë për qente nda cak, edhe kemi diskutu disa video cilat janë gjiru në shesh. Mm-hmm. Dhe më thonë, janë gjiru disa video në shesh me disa turist, cilë ti mm-hmm. përqafin i ushqenë, do qanë të sheshit, sa ta janë të njëjtë. Ata nuk shkojnë sot në Ferzaj njësën Lipjan. Ata të njëjtë janë. Edhe mas 10 sekundave kanë qitë një video që të njëjtë qenë, i kanë sulmu disa njerë të Kosovës, këto për shambot. Pse? Sepse para prakisht nuk u gjiru qka i kanë bërë qëta persona që aty veçanve që i kanë sulmu. Është qështë edhe territori, për shambot. Në që se ti ecë edhe nuk mirësh me ta, ata kanë territorin e vetë, nuk të bojnë këgjë, po ti në që se i she, i bërteti, ose i mësynë, si me thamë, i bërë diçka, normalisht që i kanë mund sulmu, se edhe njeve në që se dikush në ofendonë, se në thë diçka dhe në e këthejmë, nuk është që rrim ga ditën mi dëgju njerës të avu guptojnë. E për që të arsye, one i kësha sugjeru dhe i kësha këshilu krejt njerës, në që se të pakten nuk kanë një emocion të veçan dhe i kafshë, që është shumë nërmali, së në kam në rethin tem shëqërua dhe familjar që nuk dojnë me pas punë me kafshë, është shumë nërmali, një respektoj, por të pakten mos i dëmë ta. Në që se nuk i dëmë kafshë maksimum që mund është më bashkë mja ble një salam, ose një virt, ose një ditë qka mja qitë, por në që sa asë qatë cent zdo me bo, mi hargju 50 cent, thjesht veç ecë. Nuk i nevoj asme bo keq, ose asme me bo influencë të keqe. Se shumë i e tharë Jani, që njësojnë ka pe gjuje mësuj ose diqka. Une vetë për shamull na të pjesë hospitalit në park për pare, i kemi qënë që i hospitalizojmë, dhe më thonë i qesim 2-3 herë brenda ditës me pushu ose mi bo nevojat jashtë. Edhe ka raste që për shamull një rast, se moj me nuk ka një zojnë në 7-32-3 vjetë, edhe me fëmi ke dhe fëmijeve do i kemi mu afru dhe i ke, Mamin se i flisht të tanë, thash zoj, pse për mësën fëmijë në kështu. Thash qeni nuk është i flisht fillimisht, edhe në ndyr nuk tanë, thash se unë e kam, thash për rrypi, thash edhe nuk kanë, thash se është që 3 ditë në spital të na. Thash mos se mësën fëmijë në kështu, thash se për kam mutut, se herë që del, dhe më thonë, për më shku në shkollë, a i kam mutut, se normalisht, na e dim fa influence e kanë prënë të na. Që se në e mu më thëtë që kjo është pjesa e zezë, më thamë po e zezë është. Nuk e vënd dyshim qatë pjesë, edhe në që fëse na fëmijët e toni edukojmë në qatë formë që qëndë kanë më të hangër, qëndë janë të fleqë, mëse prek se ashtu, mëse prek se kështu, aj ka më rritin qatë formë. Edhe aj, kur të rritit, ka më bo abuzu se i maj madhë e i qëndëve. Se normalisht, prënteme që i kanë, janë të moshë, stretë ata nuk hinë TikTok me hi me po që është du të me lidhë një qëndë gjashtu. Dhe më dhe ato ka bo dikush që është përdoru si TikTokut. Se për shumë një që nuk e ka i denë, që është lidhë dhe qani që ashtu, nuk e lidhë. Për qëto, shpesh herë mediat sociali janë jarë zakonisht mira për mi influencus që është mi trajtu, mi dashtë dhe me i mirë mbajtë kafshtë, po në i herë banë edhe disa levize jo të dëshirushme që banë influencë për të keqë. Shumë shpesh, shumë edhe në rrjetët sociali reagime ndryshme nga njerës